Ju përshëndesim nga valët e Radio 1, nga frekuencat 93.2 MHz, si gjithmonë me Brikenën dhe me Gresin në mikrofon. Përshëndetje Brikena, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Ne në fakt kemi folur gjithmonë Brikena për sa i përket edukimit të fëmijëve dhe mbi kontroll që kanë pasur prindrit, që kanë prindrit në fakt më sakt tek fëmijët apo jo. Dhe sot do ndalemi tek një tjetër fazë për sa i përket fazës së dytë, që ka të bëjë me maturimin. Po, është e vërtet, kemi diskutuar që në emisionin e kaluar përsa i përket kontrollit që duhet ketë prindi dhe e shpjeguam pak a shumë fazën e partë të zhvillimit të fëmijës, ose më sakt, jo të zhvillimit, ashtu si që kemi qasur gjithmonë këtë temë të zhvillimit të fëmijës, po përsa i përket zhvillimit moral, po themi, ku këtu futet maturimi. Pra, kemi thënë, kemi diskutuar dhe kemi shpjeguar që sa më shumë të maturohet fëmija, më pak është kontrolli i prindërve mbi këta fëmijë. Pra gjithmonë jemi të fokusuar tek pjesa ku duhet me patjetër duhet të rrisim maturinë e fëmijës, duhet t'i ndihmojmë ata për të maturuar dhe në këtë mënyrë ata të marrin kontrollin për veten e tyre dhe ne të lëshojmë pra nga ky kontroll që neve ushtrojmë mbi ta. Normalisht kontrolli nuk duhet kuptuar si diçka negative, sepse ndoshta shumë prindër mund ta shoqërojnë me atë idenë që duhet jemi autoritativ, duhet jemi të rrept me fëmijë, duhet i kontrollojmë në çdo aspekt, nuk është ky kontrolli që neve diskutojmë. Në fazën e parë neve diskutuam herën e kaluar që fëmijët në këtë fazë, pra po themi në 7-8 vitet e para është e vështirë që ata të kontrollojnë vetveten e tyre, prandaj edhe neve ushtrojmë më shumë kontroll sepse dhe maturimi është i vogël, sasia e maturimit të tyre është ose niveli i maturimit është i ulët. Prandaj neve duhet i kontrollojmë në mënyrë që të ulim atë fazën ku ata janë shumë manipulues, janë shumë kërkues ndaj nesh, janë shumë egoist, nuk janë bashkëpunues dhe për çdo gjë ata e kërkojnë me të qara, me të grindura, me zihen me njëri tjetrin, me vlezrit apo me motrat e tyre. Prandaj në këtë fazë ne ushtrojmë më shumë kontroll. Dhe në këtë fazë ne shpjeguam dhe herën e kaluar që çdo kërkesë jona duhet të shoqërohet apo çdo urdhër apo çdo udhëzim apo çdo gjë shoqërohet me një pasojë. Dhe kjo pasojë jo detyrimisht është e negative, është e keqe, por kjo pasojë është edhe pozitive nga ana tjetër. Për shembull, në vend që prindi të thotë shpejt o hani ushqimin, se thjesht ky është një urdhër apo një udhëzim, duhet dhe shpeshherë fëmijët e neglizhojnë duke u bindur këtij udhëzimi apo duke ndjekur këtë udhëzim ashtu siç ai u kërkua, pra që të hanë shpejt ushqimin, por pasoja do të ishte hani shpejto sepse ne pas kësaj do të dalim. Pra është një pasojë pozitive, po themi. Pra këto pasoja apo këto konsekuenca që duhet ta ndjekin udhëzimin ton, jo domosdoshmërisht, pra e tham që nuk duhet të jenë negative, po janë edhe pozitive. Pra fëmia duhet ta di, ta kontrolloj, të marrë, domethënë atë të bashkëpunoj në këtë sens. Pra unë duhet të bëj këtë që më kërkon prindi, sepse më ndjek kjo tjetra nga mbrapa. Pra do shkojmë diku, do ecim më shpejto, do shkojmë për të shëtitur. Pra çdo gjë ka një pasojë. Dhe kjo do ishte pra pjesa më pozitive në prindërim, ku kontrolli të shoqërohesh në këtë fazë, pra në fazën e parë që fëmijët kanë këto karakteristika si egoizmi, kemi atë fazën manipuluese, janë kërkues apo nuk janë bashkëpunëtor në atë që neve kërkojmë, të shoqërohet pra kjo me pasoja. Dhe jo gjithmonë pasojat janë negative, sepse kur mendojmë për pasoja gjithmonë themi që shiko se ha shpeset për ndryshe do të bëj këtë një gjë të keqe. Pra në këtë fazë ku neve nuk e kemi maturimin e fëmijëve, aq sa neve duhet ose aq sa duhet për të bashkëpunuar, atëherë duhet të ndiqet me një pasojë. Pra kjo ishte një përmbledhje e fazës së parë për kujtesë, sepse duke kaluar nga faza e parë në fazën e dytë, ndodh një ndryshim. Pra fëmijët rriten, fëmijët përjetojnë eksperienca të ndryshme, ata futen në shkollë tashmë, kanë një qasje tjetër dhe u duhet të vetë kontrollohen më shumë se që ndodhte më përpara. Pra ata janë në një fazë tjetër tashmë të maturisë së tyre dhe shikohet që maturia rritet dhe si pasoj kontrolli ndahet. Që do të thot, po thuaj se është 50-50, që do të thot 50% ata e kontrollojnë vetë veten e tyre dhe 50% të tjera e kontrollon prindi. Dhe në këtë fazë fëmijët shfaqin shumë karakteristika, siç është për shembull ajo e bashkëpunimit. Tashmë nëse
Për shumë për një udhëzim të thjesht, nëse në fazën e parë një fëmijë 6 vjeçar do t'i kërkojë të hidhje plerat, me do të thënë, i themi, merri plerat kur të dalësh për në shkollë, merri plerat, dhe ai do ankohesh, pse unë, pse ta bëj unë gjithmonë, nuk dua ta bëj këtë punë. Pra janë këto gjëra që na e tregojnë që fëmia nuk është aq i maturuar për të kuptuar këtë udhëzim. Në fazën e dytë ky fëmijë thjesht do të thotë, "Okej, okay, mirë, në rregull." Pra, po, është një pjesë e bashkëpunimit, do ta pranoj. Ndoshta jo dhe me shumë qejf, por e pranon, pra nuk ka diskutim, nuk ka shumë përleshje në thojza në këtë fazë. Pra, këtu kemi më shumë bashkëpunim nga ana e fëmijës. Gjithashtu është një fazë ku neve mund të negociojmë me fëmijën, që do të thotë, është një fazë ku maturimi i tyre ka arritur në atë moment ku ata mund të japin dhe ne marrim prej tyre. Pra ata lëshojnë nga dëshirat e tyre dhe ne mund të negociojmë, pra nëse ti lëshon pe në këtë gjë dhe unë do të lëshoj pe në këtë gjë tjetër. Mm-hmm. Pra është një fazë kur të dyja palët, edhe prindrit, edhe fëmijët, punojnë për situata fito-fito. Pra të dyja palët jemi të fituar, pra kur fillojmë dhe negociojmë për një diçka të caktuar, të dyja palët duhet të fitojnë. Dhe kjo është ajo pjesa ku vihet re, pra kjo dëshira për paqe, dëshira për të ecur gjithçka mirë ashtu siç duhet, sepse të dyja palët, edhe prindi edhe fëmia, duan një qetësi, duan një paqe tashmë, jo u lodhen nga ajo pjesa e parë ku maturimi i fëmijës ishte i ulët në fazën e parë dhe jo duhet inate, jo me inate, jo me egoizëm, por të dyja palët tashmë negociojnë dhe çdo gjë fillon dhe shtrohet dhe shikohet një paqe, domethënë në marrëdhënien që ka prindi me fëmijën për shkak të kësaj maturie që ka arritur në këtë fazë. Po ashtu një karakteristik tjetër e këtyre fëmijëve, pra që po themi ka arritur maturia e tyre në fazën e dytë, ata respektojnë të tjerët që kanë autoritet, pra e kanë kuptuar që kush është autoriteti, pse duhet ta respektojnë autoritetin, dhe në këtë moment hyn autoriteti i mësueseve, autoriteti i prindërve, autoriteti i dikujt që është më i rritur se ata, dhe fillojnë dhe respektojnë këtë pjesë. Pra në këtë fazë neve duhet se zbën që të lëshojmë nga kontrolli që ne kemi mbi fëmijët tanë. Pra mos vazhdojmë me atë kontrollin e dikurshëm kur ata ishin më të vegjël dhe po themi që ushtrojmë rreth 80% të kontrollit ton mbi ta, por duhet të lëshojmë dhe t'u lëmë atyre t'u japim të kuptojmë, të kuptojnë fëmijët, pra që ne tashmë të besojmë ty, ti je maturuar, ndryshe nga çka qen më i vogël, tani kupton më shumë, tani na respekton më shumë, tani do të fitosh edhe ti një pavarësi të tillë që normalisht nuk duhet ta dëmtoj fëmijën kjo pavarësi, jo ti lëm hapur çdo gjë të bëj gjëra të rrezikshme, por është kjo pjesa që fëmijët kanë dëshirë pra të tregojnë që ata munden të bëjnë shumë gjëra dhe ata munden të na japin ne pra atë lloj maturie dhe ne në këmbim të kësaj maturie që fëmijët na japin, do t'i japim atyre, do t'i lëshojmë pra nga kontrolli që ne kishim dikur. Pra kjo është ajo pjesa, është një fazë shumë e bukur e cila do të ndihmojë dhe fazën e tretë, që besoj se ne do ta diskutojmë edhe në emisionin që vjen, për sa i përket fazës së tretë të maturimit, por gjithmonë duhet kemi parasysh një gjë, siç e kemi diskutuar dhe në emisionin e kaluar, maturia nuk vjen me moshë. Maturia vjen me eksperienca. Gradualisht. Pra varet se sa i ekspozuar është fëmia në shumë llojshmërinë e eksperiencave dhe në shumë llojshmërinë e këtyre eksperiencave, pra që neve thamë që ja ka serviru prindi tashmë, dhe jo pa qëllim është vendosur maturia në vend të moshës. Dhe shumë kërkime shkencore që janë bërë kanë treguar se nëse fëmijët pyeten çfarë mendoni ju për prindrit tuaj, a duan ata t'ju kontrollojnë jetën, dhe ajo që është kuptuar ose nga ajo përgjigje që kanë marrë psikologët, kanë kuptuar që po, me të vërtetë fëmijët mendojnë ose e perceptojnë që prindrit duhet na kontrollojnë neve. Wow. Ndërkohë që kur janë pyetur prindrit për të njëjtën gjë, a doni juve ti kontrolloni fëmijët? Kanë thënë jo, ne nuk duam ti kontrollojmë gjatë gjithë jetës, ne kemi shumë gjëra të tjera për të cilat duhet të merremi, ama në kur do të rriten që të marrin kontrollin e tyre. Pra ka një si thua, një disbalans në këto dy gjë. Prandaj çfarë neve na nevojitet të bëjmë në këtë moment është t'i japim të kuptojnë fëmijëve, pra t'i bëjmë fëmijët të kuptojnë që prindrit në këmbim të kësaj pavarësie që ata që fëmijët duan, prindrit duan maturinë. Pra në momentin që prindrit shikojnë
maturinë e fëmijës, ata lëshojnë nga kontrolli i tyre dhe padyshim lëshimi i kontrollit të çon në zonjën e pavarësisë. Pra kjo është ajo pjesë që fëmijëve duhet t'ua shpjegojmë, sepse perceptimi i tyre është që këta prindrit na kontrollojnë, këta na vënë limite gjatë gjithë kohës, ka rregulla në shtëpi, ne duhet bëjmë si thon prindrit, po kjo është e gabuar. Pra kjo pjesë që neve shpjegojmë nuk është vetëm për prindrit, por është edhe për fëmijët, pra çdo prind që e ka dëgjuar këtë pjesë, t'ia shpjegojë edhe fëmijës. Dhe fëmijët duhet jenë të qartë që maturia është prioritet numër 1. Pra të fitohet maturia në mënyrë që edhe ata të fitojnë atë pavarësi që duan dhe ne të lëshojmë nga kontrolli që neve kishim dikur kur ata ishin më të vegjël. Dhe këtë kontroll, pra këtë pjesë të zhvillimit patjetër që nuk është gabim të thuan fëmijëve, të shpjegojnë fëmijëve këto gjëra, dhe në shumë bisedime që mund të ndodhin, nëse fëmia e kupton drejt këtë pjesën, atëherë ai vetvetiu i përgjigjet prindit me një pozitivitet dhe arrihet një marrëdhënie shumë e mirë midis prindit dhe fëmijës, për arsye sepse atë që tham në këtë fazë, pra në fazën e dytë, e gjithë situata duhet jetë fito-fito për të dyja palët, pra edhe prindi të fitoj, edhe fëmia të fitoj. Pra kjo është ajo pjesa që është pak delikate në fakt se si do ja shpjegosh fëmijës. Megjithatë, me praktik, domethënë në çdo situatë nuk ka tashmë këtu nuk funksionojnë më në fazën e dytë, nuk funksionojnë më pasojat ose konsekuencat e veprimeve që fëmia bën. Në fazën e dytë ka komunikim. Pra prandaj po themi që në këtë fazë fëmia është i paisur me të gjitha ato parametrat që duhen për të kuptuar zhvillimin e tij nga ana psikologjike dhe emocionale, dhe në këtë komunikim prindi i shpjegon fëmijës që shiko se unë nga ty pres maturim, pres një zhvillim moral, ndoshta jo me këto fjalë, po që çdo prind duke e njohur fëmijën e vet, ja jep, ja servir fëmijës atë që duhet dhe mesazhin, pra ja jep në një mënyrë të pranueshme për këtë fëmijë dhe e bën të kuptojë që maturia duhet të arrijë në mënyrë që ti të marrësh një përvarësi të caktuar sa ta lejon dhe mosha. Që ti të jesh, domethënë, të fitosh në çdo situatë, po edhe neve si prindër të fitojmë dhe të kemi pra një kontroll të baraspeshuar, po themi, pra 50-50. Pra këtu në fazën e dytë, ndryshe nga faza e parë që ishte faza ku neve më shumë jepnim pasojat e veprimeve që ata bënin, në këtë fazë neve kemi komunikim. Pra faza e dytë, një 7 vjeçar tjetër po themi, është faza e komunikimit. Pra janë faza shumë të bukura që edhe fëmijët duhet i shijojnë këto momente të rritjes të jetës së tyre, por dhe prindrit duhet i shijojnë në një mënyrë të atill që mos kemi probleme me fëmijët dhe duhet të jetë një periudhë ku të dyja palët mësojnë nga njëri tjetri. Pra edhe fëmijët mësojnë nga prindrit, po edhe prindrit mësojnë nga fëmija se ku duhet të lëshojnë, ku duhet të ushtrojnë kontroll, pra në ato gjëra që neve i përmendëm. Mirë, Brikena, besoj se do të kemi fazë tjetër për sa i përket kontrollit apo jo? Po, kemi fazën e tretë, edhe kjo është një fazë e cila kërkon përsëri ndërhyrjen e prindërve, po jo në këtë masë që ka ndodhur në dy fazat e para. Gjithsesi do t'i përmendim po javën e ardhshme, që kështu për të arritur një marrëdhënie shumë të mirë prindi me fëmijën e tij, ishte shumë e rëndësishme dhe pika fito apo jo për të zgjidhur një problemi. Po, për të mos ta lënë për në herën që vjen, për në emisionin që vjen, është e rëndësishme të kuptojmë që fëmia gjatë gjithë kohës është duke ngritur identitetin e tij. Pra është duke ndërtuar imazhin e vetvetes, karakterin, po. Pra në këto faza, neve jemi duke vënë ato gurët e vegjël në themel që do ta mbajnë gjatë gjithë jetës këtë themel të palëkundur. Pra janë këto dy fazat e para që tashmë janë shumë të rëndësishme në fakt për zhvillimin e fëmijës, dhe janë këto dy faza që kanë që do të bëjnë atë ndryshimin e madh, sepse në fazën e tretë ka vetëm dedikim. Në fazën e tretë ka vetëm konsultim, që do ta theksojmë edhe do ta detajojmë më tepër në emisionin që vjen. Porse në këto dy faza, pra është ajo pjesa më kryesore e zhvillimit moral të fëmijës dhe e vënjes së pikave mbi i, ku prindi duhet punoj fort që në fazën e tretë të korri ato fruta që ai ka mbjellur, pra në dy fazat e para. E drejtë. Mirë, të falenderoj Brikena që bëri pjesë e programit Shoqëria në Fokus. Faleminderit dhe juve. Ju miq që bëhet pjesë e këtij programi, ne dëgjohemi të mërkurën me të tjera tema çdo të hënë të mërkurë të premte në valët e Radio 1.